Me shtëpitë e vogla të ndërtuara buzujt në shpinën e një kodre jo shumë të lartë, me rrugica të vogla të ngushta të shtruara me gur të vegjël, ku vështirë se mund kalosh me makinë, zgjon interesin e gjithë vizitorëve apo turistëve vendas e të huaj. Ky është Lini. Në jug të tij, afër buqezës në liçen në thellësinë 2-3 metra, ndodhen disa palafite. Ai është një vend banim i tipit liçenor ndërtuar në sipërfaqe të liçenit, si ajo e Maliqit në rrethin e Korçës. Gujdhona tregojnë që dikur gadishulli i Linit ka qenë një ishull i bukur me bimësi të dendur. Jeta ka filluar në periudhën e parë të epokës së ekurit, kohë së cilës i përkasin dhe mozaikët e famshëm të Linit, të cilët gjenden mbi kodër, dhe ka vazhduar deri në kohën e mesjetës së hershme. Ndërsa për origjinën e emrit ka shumë histori. Njëra prej tyre thotë se kur ushtarët e Jul Cezarit mërritën në këtë kodër, u manitën aq shumë sa bërtisnin Lychnidas, që do të thotë liçeni i dritës. Ndërsa vetë banorët shprehen se dikur fshati shtrihej deri në mesin e liçenit dhe më pas u krijua fshati i ri. Të gjithë thonin lindi fshati, dhe që atëherë u quajt Lin, si shkurtimi i fjalës lindi. Tani mbas 2000 vjetësh turistët vendas e të huaj vijnë për të vizituar këtë fshat manitës dhe pamjen mbreslënse që të ofron. Në Lin ka disa plazhe të këndshme me ujë të kristalt, me rër dhe guralec të vegjël. Një vend i bukur për piknik është dhe vendi i quajtur Mulliri i Vjetër, me burime gurgulluese dhe hije pemësh. Ju ftojmë të ndiqni pamjet pa koment. gogla.al